Kryeministri grek Antonis Samaras deklaroi që shteti i tij do të ofrojë ndihmë nëse Shkupi dëshiron të hyjë në Europë, por kjo deklaratë e dhënë në fjalimin e gjeshëm të Kongresit të Nën të Demokracisë së Re vlen vetëm nën kushtin që Shkupi të heqë dorë nga irredentizmi dhe të pajtohet me një emër për të gjithë përdorimet që nuk do të ndërhyjnë në karakterin e Maqedonisë greke. Përveç kësaj, Samaras porositi që problemet që ekzistojnë në shtetet fqinje nuk duhet të fshihen në qilim, por që ato duhet të zgjidhen dhe shtetet të bashkohen. Problemet që ekzistojnë në shtetet fqinje duhet të zgjidhen dhe jo të futen në qilim. Ne dëshirojmë që të jetojmë në harmoni me fqinjet tanë, nëse Shkupi dëshiron të hyjë në Europë, ne do ta ndihmojmë atë. Por ata duhet të heqin dorë nga irredentizmi i tyre dhe të bien dakord për një emër për përdorim të përgjithshëm, i cili nuk do të ndërhyjë në karakterin e Maqedonisë greke, deklaroi Antonis Samaras.